Shkolla Filloras Rebytyqi sot ka përruar salën e re sportive si fest e dytë pas përvjetorit e formimit të kësaj shkolle. Me një prov për gol, salën e re e bëri për hajr kryetarit qytetit Agim Aliu. Që nga viti 2010 hapi dyert për nxënësit e parë, ndërsa gjertash numëron shumë gjenerata që suksesshëm vazhduan rrugën e dijes. Drejtoresha e shkollës Kristina Gashi Bytyqi ka treguar për historikun e këtij institucioni. Shkolla fillore Mesme Olët Astrid Bytyqi është themeluar me 1 shtator 2010 me ardhin e nxënësve nga shkolla fillore Gjon Sereqe dhe Veziri Ashari, mrep me proporcion për afërsisht 2-1, gjithashtu dhe arsimtarët kanë ardhur kryesisht nga këto shkolla. Shkolla jonë është ndërtuar nga Ministria Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Mashtë, e cila operurua me 6 shtator 2010 nga Ministria Tërshëm Zutri Enver Hoxhaj dhe nga Kryetoria Tërshëm i Kuvendit Komunal Zutri Bajoshi Mojli. Në vitin shkollor 2023-2024, Shkolla Astrid Bytyqi ka 616 nxënës dhe me staf mësimor prej 47 mësimdhënës, ku 7 prej tyre janë bashkëpunëtorë. Është drejtori, sekretaria shkollës, bibliotekisti, koordinator cilësie, psikolog, sociolog, mësuesë mbështetëse dhe 6 punëtor teknik. Kjo shkollë po 17 mësuesitore, kabinetin e informatikës, kabinetin fizik-kimi, klasën e klubit medial apo klasa e filmit dhe së fundi këndin historik. Për salën e re e për sukseset e shkollës, nxënësit e mësimdhënësit i uroi kryetari Aliu. Kur po shënojmë dy data, domethënëse për lirinë si rrjedhoi e sakrificës dhe arsimin të Rizajës, duke shënuar ditëlindjen e Astritit, që njëkohësisht është edhe dita e shkollës, emrin e të cilit mban, si dhe inaugurimin e një vepre publike të rëndësisë kapitale për institucionin, por edhe për sportin në Ferizaj, salën e sportit të shkollës tuaj. Dëshmorët e kombit, si Astriti, kanë vetëm ditëlindje, përvjetorët për dëshmorët janë përvjetorë lavdije. Është qaku i tyre, lavdia e sakrificës së tyre, që na bën sot të festojmë të lirë mes qindra shkollarëve të vegjël në kulmin e ngrënies së dijes që mban krenar emrin e Astritit. Astriti ishte një mak kur kaloi në përjetësi. Astriti ishte poeti me talentin e tij, ndjenjat më të sinqerta dielëshore i shkriu në vargjet të kristalta, ngror këto me gjakun e tij që sot ngelen testament i shëmbëlltyrës së tij. Ndërsa i pari arsimet në Ferizaj, Afrim Labjani tha se kjo shkollë është e veçantë për shkak të sukseseve. Ky sukses, kjo rrugë trasuar e dijes me për plot mbarritje bën të veçantë këtë institucion. Por një këshëm na bën krenar të gjithë. Në mesin e institucioneve arsimore të qytetit, shkolla Astrid Bytyqi zë një vend të rëndësishëm në halkën e sistemit arsimor lokal, duke qenë një zgjidhje prindërve për të orientuar shkollimin e fëmijëve të tyre. Ky fakt flet zëshëm për nivelin organizativ e qasjen bashkohore që përfaqëson ky institucion, të cilin sot po e shënojmë ditën e shkollës. Janë të veçanta momentet e ditëve të shkollave kudo në shkollat tona, por sot e veçantë është kjo ditë e shkollës, nga që përfaqëson ditëlindjen e dëshmorit të kombit, një makut që sakrifikoi në rininë e tij për lirinë e Kosovës. Babai i dëshmorit Astrid Bytyqi këshilloi të rinjet për të punuar për vendin, ashtu siç bëri i biri dëshmor e të gjithë dëshmorët e tjerë. Dikur, dje, pardje, para 20 vjetë, 50 vjetë, 100 vjetë, jeta për korpë babai, ju lutëm, detyrë e jona permanente e përhershme është të punojmë për kompilatë. Këshilli i shkollës ka paraqitur edhe një program të pasur kulturor artistik.